sjenje, kok në pirse! Që sjenje! Hell, sa më kishe marë mali! He! Ja lërova une, u martova! U martova! He! Mami ti ra tensioni, sa ja thash? Mua më ratë fix, sa e pash? Edhe filloj sa bubuzhela, e sa lek, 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 që e këtu që... Qa t'ju lafoze, luma i që se vdaloset? Do thoni ju... Do thoni ju me ka martua kjo, e gjë. E gjë. Jo me jensën t'i e kok dyllë. Jo me jensën e... Unë jensën si thash duar t'i thash ti në rrugë t'ende, unë rrugë t'ende, ikna le rehat. Po, kjo është... E shi shua që Sarës. Aja erdi për Sarën lë madhe, a kur te ku shfaqa unë. Ja, e u erdi. Erdi më filloj prafi u lek, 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 u ma. Erdi. Prafi, prafi. Djali jam manë, se mdel ti gjithmonë, ku është Sara, se s'po gjeja skund? E? Sara, ku është? Na hëngra, manë, t'lutëm se... Që si jeme, e një? Mirë, mirë, falim deri, ti si jeme. Më pëtë gjithë ditën se si jam, aman. Qa po kërkoj këtu? Do marrë pësysh, Sarën po kërkoj. Qa po, lere me Sarën, aroje Sarën, tu arofshin të ligat. Aroje me Sarën, lere të martojt me pëmena ndi. Na lere një të martojmë. Ne, kush një ore, aman, se është turp dëgjoj kush që. Kështë, jeme e thash këtu. E, si? Në përgjësi, beq më isha, va. Aman, aman. Qa kërë, pëse ndirë siklet? Pa, të afrohëm, e pëse më rja që nërë, kajtë. Do që të afrohëm, more. E, po qa kërë, ha? Më tuaj. Unë e thashtë shumë për gjithë, për bishë ma... Ne, të di. Ne, po është turë, por e turë. Qa kërë, ndirë siklet? E, jam i që këshu se... Dë gjo, mami im... Mami? E. Si mami, re? Mami. Mami. Mami kujtë? Ka shumë qef që më të martojnë. Po, më së pëtu se ke paket me vete aman qafsh. Mami, ne jemi e kam të dy. Jemi të dy kështu, dy në një. O, bo, ku më takojnë gjithë me mama, mu, ose më duke. Ta një ti. I kam fobi, i kam fobi. Ja, shumë e mje, shumë e buko, shumë e ambël. Po. Po të beshe na i po shpijet i pëse mu. E ndi si beshën, po jo, unë bje vdes këtu. O, za, man. Vdes bje potofë vend, po bere ti na i po shpjetë. Nuk i bëj, e ke jetën e qatë zdo vdesësht, nuk i bëj pundet. Qështë bëna si po shpjetë? Zbëj, zbëj, marë pastruse. I kam thojnë të gjatë, nuk gjatë të prikë. Qështë bëna, e pago me lekme? Me lek tua, ore, jemi të mirë. Po, me tuat. Se jemi... Dhe jo vetëm pastruse, po gjitha. Se jemi të Sara, i ka duart ma mbime. Po, do nuse ti, ore. Jam e gjatë për të parë, jo për të rënd nga dritarja, se... Po jo, me thashe mo lajë... Të dhimë se të mami... Thashe mo lajë na i gjamë, se e disi mbet mi shikohër, sa e si pojë aty lartë, ma i kati tretë. Më falë, po... Se o bo bo mo bje... Po kjo, lullë është rritë e këtu qëke, aman, qapsh, si vishë shumë, si... Qaj? Ehe, qa... Ehe, qëke... Te lullështrima, ka bjetë mami, mua më përqen bananit, pa jo ma mori me lullështrime. Po qëto, blenë mami, re. Po që burri e ti? Më ble dhe brekët. Eva. Aman, aman. Mi afton, aman, të lutem Sara, por se... Mi merë shumë në forën veje. Jo, o zot. Mi aspiranca, mi zemra. Aman, mi afton, mi topa njës. Mi afton, mi afton, Sara, por është. Po, lere me sa, ne po lidhim jetën këtu, aja thotë Sara, lere me sa, ne s'kemi fona koma për kalamajt, unë doa 4 për shembol. Qa thuare? Ja, 2 quba, 2 quba. O, largë, futa, qa thuare? Mami do 5 me, do 3 quba, 2 quba. Qa mami, kuj mami ti bëj vetë, pus një 5, që tu të shkosh qashte mami ta tërgoj bukur, okej, mërë vesh. E me mirë, mirë, të ndinë, na fut 5 centimi, i ke futja Sarës 5 për desi. Qa? E me mame, unë kam pëthen të i kjo, unë do më marrë më qafë mua, po t'i kotë. Bej gati kredin me, bej gati kredin se do t'a bej kabriolet, do t'a krasis. Mirë me, i kam në rupantë.